dit, edhe u hup loja dillën, tonën rrugat. A vash, për shën një e presidenti pak se kanë edhe këta një farë emocioni të martë në atë mërkurën, 2-3 dit, së buk jam i. E din, kom pasë raste edhe në klube tjera me disa futbolistë që kom kontaktu me ta që e njëta gjo ka ndodhë dhe të ta. Për para, ka pas një mujë dë, e kena pas prioritet, e kena ditë objektivin për qa dhe ma, e kena do menë, si mi marë shumë me financa. Ta është ka ndru, gjithë shka besoj që primare, financa, ti në regullë me financa, ma ndih vazhdo, lirisht për punë tjera. Sa e shpenzimet mujore, nëse... Po jo, pysh kështu me rendë në rast... Shpenzimet mujore, në vësh tre, është viti tret, që ka qenë, vitin e parë ka qenë 18.000 euro, vitin e dytë 19.000 euro, ka qenë muji, këtë vit 20.000 euro i kena. Rrogat mujore, gjo që pagujmë ka rrogë vështrisht e mirë. Këgja, këgja, ljarë qenë një me shpenzime mujore. Edhe me po vështrën në atë pozitë. Jo na, une personalisht për veti që kom qenë pjesë e vështres plët vite, po e kem edhe një tifozëri që të janë qështojnë jetojnë me futbolin. Edhe na e kem obligim moral sa ma shpejt me ndës përpresë me fillu kampionatin edhe mi anis pak. Me të i këtë tabu në humbje, me dalë pak ma në alë tabele se... Jetoni, më falë dhe shtë përta tërprej, ferizojnë i latë 4, të imbe që me pithëm, jetoni të rujo ma shumë të pi ferizojnë të... Pse? A kime mujtë i lojnë e para jo? Na, se di, a kina me mujtë ashtë. Pse përse po i thu më rujtë të ferizojnë? Këta të rejtë i lojnë të ferizojnë të marë parasysh... Klubin si klub që është ferizoj me një tradit, unë besoj që me këtu situata ferizoj edhe ma herët të përbol, edhe menoj që din shumë ma let me dolë për i këtyne situata. Të pas parasysh edhe onën tjetër që Prishtina Re me fush nuk e ka mirë tash edhe këtyve me bo mi marë muti minus, kanë me derin prill pa fush, shtë që po besoj që ferizoj ka me qeni. Letë, Prishtina Re e ka fushën tash, e është që atë e ushtërën zëtë vetë, që atë e stërë vitë, e ka të kontraktume, në Prishtina Re, një që ferizoj e ka fushën tash. A di që është kjo, e kena fushën, pëse kena fushën? Ska lidi, jo e ka fushën. Jo, jo, ndrysh është me lujë, jo, që atë e ka fushën.